pra ne njote dhe me bërë avaj e tjere tjere, po grafiti tjo vetë. Që duhet shtohet me shumë edhe duhet këtë më shumë support që po së përkra spari nga të nëzëjnë, nuk e... Tregon mendimet e tuja ndoshta se ndjenjat edhe ku ka qenë më të bukur se nëpërmjet artit. Vazhdoni punoni sa më shumë, më kujtove, ta grafiti janë...